Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ i orës 13:30 në News 24. Në lajme do të ndiqni. Mos justifikimi pasurisë së gjyqtarit të lartë, Xhezair Zaganjori ka bërë që Kolegji Posaçëm i apelimit ta largojë nga sistemi i drejtësisë, gjykata e lartë mbetet me vetëm një anëtar dhe drejtimi merret nga Ardian Dvorani. Opozita tenton të blokojë procesin e konstituimit të Këshillit Bashkiak të Devollit në ambientet e bashkisë, por mbledhja u zhvendos në ambientet e nën prefekturës, ku edhe pas konstituimit u betua edhe kryetari i ri i bashkisë, dal nga zgjedhjet e 30 qershorit. Vodhon para me karta të klonuara në bankat e nivelit të dytë në Shqipëri, policia ka arrestuar dy rumun, teksa largoheshin në qafthan pas analizimit të kamerave të sigurisë në bankomat. Kryeministri i dërequr Ramush Haradinaj pas kthimit nga Haga ka thirrur mbledhjen e kabinetit qeverisë për të vijuar punë dhe mos lënë vendin në vakum ligjor derisa të krijohen kushtet për zgjedhje dhe qeveri të re. Korea e Veriut ka testuar dy raketa të reja, të cilat i ka cilësuar si paralajmërim solemn kundër luftën nxitësve në Korenë e Jugut. Lideri i vendit komunist Kim Jong-un tha se Seuli nuk duhet të gabojë dhe të shpërfill paralajmërimet. Përsisht. Në fakt është lajmi më i fundit, ka bërë reagimin e tij për situatën aktuale politike në vend presidenti i Republikës Zoti Meta nga qyteti Durrësit do ta ndjekim. Në mënyrë koherente të vazhdueshme, por edhe përmes padisë që bëra për ligjin për shkatrimin e teatrit në gjykatën kushtetuese, pa ajo që na shqetëson më shumë është ky teatri i madh politik absurd, i cili kërcënon që Shqipëria të bërmoj çdo mundësi për të çelur negociatat në 17-18 tetor. Prandaj edhe njëherë bëj thirrje të gjithëve, në mënyrë të veçantë të tre artistëve, të japin fund të absurdi, të marrin masa për zbatimet vendore në 13 tetor, sepse qytetarët shqiptar kanë nevojë të kenë qetësi, të kenë normalitet, të kenë një qeverisje të vendore, të liqme dhe legjitime dhe po kështu që garantonë llogaridhënie për gjitha shqetësimet e tyre. Sigurisht që 13-tetori dhe zgjedhjet 13-tetor për zgjedhjet vendore nuk besoj se zgjidhin gjithçka, por ky është detyrim ligjor dhe kushtetues i pa shmangshëm. Në radhë të parë detyrim për kryeministrin që të heqë dorë nga presionet dhe shantazhet ndaj gjithë institucioneve të tjera, duke penguar zbatimin e këtij dekreti, dhe padyshim është përgjegjësi e gjithë të tjerëve të bëjnë gati për të marrë pjesë në zgjedhjet vendore të 13 tetorit. Po kështu sot unë kam formalizuar dhe një letër drejtuar sekretarit përgjithshëm të OSBE-s që vizitoi dje Tiranën, por edhe kryetarit të radhës të OSBE-s, ministrit të jashtëm të Slovakisë dhe presidentit të asamblesë parlamentare të OSBE-s, meqense Shqipëria përgatitet për të marrë kryesimin e OSBE-s vitin e ardhshëm dhe ky është një moment i rëndësishëm dhe historik për të negociuar me të dyja palët këtu për arritjen e një zgjidhje sa më të shpejtë në ditët që vinë, pasi nuk kemi kohë, jo vetëm për të parandaluar për shkallëzimin e mëtejshëm të kësaj situatë as pak të favorshme për gjithë qytetarët tanë, por edhe pa denjë për një vend i cili duhet të jetë një shembull në kryesimin e OSBE-s për çështjet e zgjedhjes, të zgjedhjeve të funksionimit të institucioneve demokratike dhe të kontribuojë për rritjen e sigurisë dhe të gjithë hapësirën e kësaj organizate jashtëzakonisht të rëndësishme. Edhe do të presidenti nuk ka një blokim të gjitha institucioneve që do të rrëtë lokale që do të qëndrojë. Prandaj kam insistuar prej shumë kohësh për një dialog të qëndrueshëm politik, jo për diversion,
Jo për demagogji, se ky lloj dialogu nuk i duhet Shqipërisë, por për marrje përgjegjësishme nga të gjitha palët në mënyrë që të rivendoset normaliteti i funksionimit të institucioneve i demokracisë në vend dhe i kosishtë që të funksionoj kontroli dhe balansa midis pushteteve të ndryshme dhe mbi gjitha llogaritonia. Sot kemi parlament që nuk e llogari para askujt, i shumic që kontrollon gjithçka, sot kemi një situatë jashtëzakonisht kaotike në gjitha drejtimet, kjo është përgjegjësi e palëve politike në vend, asnjë nuk mund të shfaqësohet sepse edhe opozita i ka pasur gjitha mundësitë për të parandaluar me propozime me këmbën në tokë dhe të përgjeshme shumë nga këto marrëzit që ka ndodhur në drejtim të përparimit të skenarit të qartë të kapjes së gjithë institucioneve në vend. Shqipëria nuk mund të eci në dy rrugë që nuk takohen me njëra tjetërën, të pak të nhapur ose publikisht dhe në interesin e qytetarëve shqiptarë, që janë rruga e kapjes së gjithë institucioneve nga një anë, në mënyrë tërësisht jo demokratike, dhe rruga tjetër ajo e delegjitimimit të gjithë institucioneve. Ne jemi një vend dhe kemi nevojë për një rrugë përbashkët që është rruga e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që është vullnet i gjithë qytetarëve shqiptar dhe që duhet dy palët të tregojnë përgjegjësi për të mos e cënuar më tek të vullnet. Faleminderit. Faleminderit. Doqëm pra këtë mesazh të Presidentit Republikës Zotit Meta, i cili ndodhej nga Teatri i Durrësit për situatën aktuale politike në vend. Vjen me lajmet, Komisioni Posaçëm i Apelimit shkarkon nga detyra kryetarin e Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori, argumentin në vendimit KPA, që rrëzoi në këtë mënyrë vendimin e KPK-s vitin që shkoi, tha se në vlerësimin e subjektit të Xhezair Zaganjori u konstatuan se nuk justifikonte me burime të ligjshme financiare pasurinë e tij. Shkarkimi i Zaganjorit çon në 18 gjyqtarët që nuk arritën të kalojnë dot vettingun, ndërsa i vetmi antar i gjykatës Ardian Dvorani do të marr drejtimin e kësaj gjykate. Në analizë të dokumentacionit administruar dhe provave të paraqitura nga subjekti i vlerësimit, trupi gjykues i kolegjit vlerëson se në lidhje me të ardhurat nga qëraja, pas vitit 2001, të deklaruara si burim i krijimit të pasurisë, apartament me sipërfaqe 81 metër katror me vendodhje në Durrës, shtimit të gjendjeve të llogarive bankare dhe mbulimit të shpenzimeve ndërvite, trupi gjykues i kolegjit vlerësoi se subjekti i vlerësimit nuk arriti të vërtetoj bindshëm për mbushjen e detyrimeve tatimore me qëllim konsiderimin e këtyre të ardhurave të lishme. Në lidhje me shpenzimit e shkollimit dhe jetesës së personave të lidhur, fëmijëve, RZ dhe MZ, përkatësisht në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Gjermani për periudhën 2010-2019. Trupi gjykues i kolegjit vlerëson se subjekti i vlerësimit nuk ka qenë i sakt në deklarimin e shpenzimeve të tjera dhe ka mungesë të burimeve të ligjshme në lidhje me mosmbulimin e me të ardhurat të ligjshme të shpenzimeve dhe kursimeve vjetore për vitet 2003 deri në 2016. Nga analiza financiare e kryer në kolegj, subjekti i vlerësimit rezulton me pamundësi financiare për të mbuluar me të ardhurat e ligjshme shpenzimet dhe kursimet. Ndërsa, për vitet 2012 dhe 2014, nuk arriti të provoj aftësinë financiare për të mbuluar me të ardhurat e ligjshme shpenzimet dhe kursimet e deklaruara. Trupi gjykues i kolegjit posaçëm të apelimit, mbështetur në faktet e provuara në gjykim dhe në ligjin e zbatueshëm për çështjen, bazuar në nenin 66.1 PMB e ligjit nr. 84/2016, vendosin ndryshimin e vendimit nr. 46 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit të vlerësimit zotit Xhezair Zaganjori, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës së lartë.
Është konstituar Këshilli Bashkiak i Devollit duke u pasuar me betimin e kryetarit të ri të bashkisë Eduard Duro. Mbledhja u zhvillua në ambientet e nën prefekturës pasi simpatizantë të opozitës tentuan të bllokonin procesin duke u futur në mjediset e bashkisë Devoll. Në mbledhje ishin të pranishëm kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla dhe deputeti Niko Peleshi. Nga ana tjetër kreu i aktual i bashkisë Devoll Bledion Albati gjatë një deklarate për median u shpreh se zgjedhjet e 30 qershorit ishin në kundërshtim me ligjin dhe ata nuk i njohin. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër i ka konfirmuar mandatin e kryetarit të bashkisë Valdrim Pietrit. Pas ancës Valdrim Pietri tha se do të nis punën më njëherë sapo të mbaroj afati mandatit 4 vjeçar. I Voltana Ademit dhe do të udhëhiqet nga zbatimi i ligjit. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër i ka dhënë mandatin e kryetarit të bashkisë Valdrim Pietrit, i shpallur fitues në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. A i tha se do të nis punën me njëherë sa po të mbaroj afati i mandatit 4 vjeçari Voltana Ademit dhe do të udhëhiqet nga zbatimi i ligjit. Neve na pret punë e madhe për Shkodrën që duam, për bashkinë që duam. Duhet i shohim afatit kur të plotësohet mandati afati 4 vjeçar i kryetarit të bashkisë, i marrë në 2015, atëherë sipas procedurave standarde do veprojmë edhe neve për bashkinë Shkodër. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste Eridian Saljani u ndal në rrëzimin nga gjykata të padisë së Voltana Ademit. Një kërkesë paditë paraqitur nga zota Voltana Ademi lidhe me procesin e zhvilluar në bashkinë e Shkodrës i ktheu aktet si metmeta procedurale ligjore me arsyetimin që në bashkinë Shkodrë janë zhvilluar zgjedhje konform kodit zgjedhor dhe zoti Valdrim Pietri është shpallur kryetar bashkie në bazë të procesit të rregullt ligjor. Në këtë proces kryetaria e bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi përfaqësohej nga avokati Jordan Daci. Ky i fundit u shpreh nga pikpamja ligjore dhe kushtetuese. Pretendimet e Ademit ishin të drejta. Këto nuk ishin pretendimet e Partisë Demokratike, këto ishin pretendimet e kryetares në detyrë të bashkisë zonjës Voltana Ademi. Nuk u rrëzuan pretendimet, gjykata vendosi kthimin e padisë dhe akteve, duke gjykuar që ky ishte vendimi i sakt për këtë rast. Ne nuk heqim asnjë presje pretendimeve tona për sa i përket parregullsive të fitimit të gjithë mandateve, duke përfshirë dhe mandatin e sapo vërtetuar nga gjykata e Shkodrës. Tre ditë më parë gjykata e shtyu vendimin për konfirmimin e mandatit të Valdrim Pietrit, për të njohur me provat e paraqitura nga Bashkia e Shkodrës me kryetaren Voltana Ademi, që pretendonte parregullsi në procesin zgjedhor. Në qershor të 2018-s Lulzim Basha denoncoi në kuvend Taulant Ballën si të lidhur me grupet kriminale që pastronin parat. Dy ditë pas deklaratës bombë në portin e Durrësit, në dy makina Toyota Yaris u zbuluan shuma prej 3.4 milion eurosh. Për këtë çështje, krye opozitari dëshmoi këtë të mërkur para prokurorëve federal belg. Ai deklaroi se dha informacione të detajuara për çështjen, por refuzoi të jepte shpjegime nëse e tregoi apo jo burimin e informacionit. Krye opozitari Lulzim Basha dëshmoi para prokurorëve federal belg lidhur me çështjen e njohur si Toyota Yaris, ku gjetën të fshehura 3.4 milion euro. Për afro 90 minuta, shefi i opozitës dha shpjegime për burimin e informacioni që denoncoi në kuvent, dy ditë përpara se në portin e Durrësit të zbulojë shuma e madhe e parave. Pyetja e Bashës u kërkua me letër porosi nga autoritetet e huaja, të cilat po e hetojnë çështjen paralelisht me prokurorin për krime të rënda. Zoti Basha deklaroi përpara mediave se ka vënë në dispozicion të grupit të prokurorëve informacion të detajuar për persona të cilët janë të përfshirë sipas tij në aktivitetin kriminal të pastrimit të parave. Dhash sot informacionet plota për çështjen e Toyota Yaris, edhe më shumë se çka më dhënë në publik. Taulant Balla do të ishte sot në pranga. Basha refuzoi të jepte detaje mbi dëshminë e tij në prokurori. Nuk dihet nëse ai e ka treguar burimin e informacionit, çështje për të cilën federalët belg zbarkuan në Tiranë. Dëshmia është dhe do të mbetet në kuadër të rregullave të drejtësisë shqiptare dhe të drejtësisë belge. Duke e konsideruar pastrimin e parave si problemin më të madh të vendit, Lulzim Basha tha se Partia Demokratike ka gati zgjidhjen. Qeveria e Tiranës dhe e Tirana janë kthyer në shërbëtorin dhe përfituesin numër 1 të pastrimit të parave të drogës dhe të krimit, kudo ku ajo shfaqet në formën e bashkëpunimit midis zyrtarëve të korruptuar të shtetit dhe bandave kriminale. Grupi prokurorëve belg ndodhet prej disa ditësh në Shqipëri ku përkryen veprime hetimore për çështjen Toyota.
Kryesocialisti Edi Rama ka qenë i prerë me kryebashkiakët e rinj të bashkive, deputetët e katër qershjeve të Veriut të vendit. Në mbledhjen e Këshillit Rajonal të Veriut, Rama urdhëroi vlerësimin e kontributeve të gjithë drejtuesve të institucioneve. Sipas tij, nëse nuk kapin ritmin e angazhimit partiak, do të largohen nga detyra. Kryeministri Edi Rama ka qenë i drejtë për drejtë me krerët bashkiak socialist, deputetët dhe drejtuesit e qarqeve të Veriut. Në takimin e Këshillit Rajonal të Veriut, koordinatori të cilit është vetë, Rama ka kërkuar që konstituimi i kryetarëve të bashkive dhe këshillave bashkiak të kryhet deri në mesin e muajit gusht. Burimit bëjnë me dije se kroi qeveris një herë shkruetari Parti Socialiste, urdhëroi të bëhet vlerësimi për çdo punonjës në bashki, si pas meritokracisë. Rama theksoj se në muajnë shtator e tetor duhet të bëhet analiza dhe vlerësimi e të gjithë drejtorve në bashki, duke paralajmëruar se ata që nuk kapin ritmin e angazhimit të strukturave të Parti Socialiste, do të largohen nga detyra. Si pas ti duhet konsideruar kontributi i drejtuesve të institucioneve në raport me Partinë Socialiste, por se vendimet për këto raste do të merë në mbledhjen e Këshillit Rajonal. Mbledhja zhvilluar në selin e Partisë Socialiste, që zgjati për rreth 60 minuta, ka pasur në fokus administrimin e bashkive. Kujdes të veçantë do të bëhet tek ato që në 4 vitet e fundit janë drejtuar nga opozita. Rama mësohet se është prerur se organet e qeverisjes vendore duhet zhvillojnë analizën e strukturave e shërbimeve. Në mbledhjen ku mësohet se ka folur vetëm kryeministri, deputetëve dhe drejtuesve të bashkive u është theksuar se administrata në territor ka probleme. Shefi i ekzekutivit porositi krerët e rinj të bashkive që të bëjnë sa më shpejt organigramën e re të administratës, planet e investimeve dhe buxhetimin e tyre. Për hartimin e dosjeve përkatëse, afati është fundi i muajit gusht. Në takim ka munguar deputeti Ditmir Bushati, i cili në mbledhjen e pak ditëve më parë të Asamblesë Kombëtare Socialiste u shkarkua nga detyra e drejtuesit politik të qarkut Shkodër për të zëvendësuar me kryebashkiakun e ri Valdrin Pietri. Kreu i opozitës akuzon Ramën se nuk di të zhvilloj zgjedhje të lira edhe në pranit të ndërkombëtarve, ndërsa e cilësoj sukses pasi refuzimi i qytetarve për të dalë në zgjedhje është një matje me rëndësi që e nxjerr opozitën forcë fituese. Këto deklarata, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i bëri gjatë takimeve që zhvilloj në Imar, me strukturat dhe qytetarët, ku tha se 85% e shqiptarve refuzuan regjimin e Ramës. A ju ndale dhe tek administrimi vendor, duke deklaruar se kjo bashki është pasqyra më e mire problematikës së vëndit, grabitje pronave, hajdutërie hapur qeveritare, paligjshmëri, shkatrimi si përmarjes vogëlet mesme, munges totale vizionit për zhvillimin ekonomik në veçanti në fushën e turizmit, apo të shfrytëzimit të detit dhe mbi të gjitha mungesën totale të çdo lloj përkujdesje ndaj interesit qytetar. Nga Korça, ku ishte i pranishëm në Festivalin Ndërkombëtar të Muzikës, ambasadori spanjoll Vicente Montero ka folur për situatën politike në vend, duke deklaruar se zgjidhja gjendet nga faktorët e brendshëm duke u bazuar në kushtetut. Ambasadori spanjoll Vicente Montero ka folur nga Korça për situatën politike në vend. Ai ka deklaruar se faktorët e brendshëm vendosin për zgjidhjen e krizës dhe shqiptarët, duke respektuar sipas tij ligji dhe kushtetutën. È vero che c'è una tensione chiara nella vita politica albanese. Është e vërtet që situata politike në Shqipëri është e tensionuar, por nuk janë ambasadorët e huaj ata që mund të vendosin se si mund të kapërcehet kjo gjë. Vetëm shqiptarët mund të vendosin, sigurisht duke respektuar ligjin dhe kushtetutën. Ju jeni ata që duhet të vendosin se si mund të dilni nga ky moment i vështirë. Në Spanjë kur kemi hasur momente të tilla të vështira, ato janë zgjidhur me dialog dhe me të gjitha palët politike, të cilat janë treguar të gatshme për të hequr dorë nga disa këndvështrime fillestare për të gjetur një pikë dakordësimi. I pyetur për gjykatën kushtetuese, Montero tha se duhet një zgjidhje e shpejtë. Këto janë vështirësi që duhet të zgjidhni. Është një vështirësi dhe shpreson që do të zgjidhet shpejt. Duhet të gjendet një zgjidhje dhe pa kaluar shumë kohë madje. Për sa i përket çeljes së negociatave dhe integrimit në Bashkimin Evropian, Montero tha se fillimisht Shqipëria duhet të zgjidhë problemet e brendshme. La Spagna è sempre stata favorevole alla prospettiva europea dell'Albania. Spanja ka qenë gjithmonë pozitive sa i takon perspektivës së Shqipërisë për në BE dhe vazhdojmë të jemi me këtë qendrim, por Shqipëria duhet fillimisht të zgjidhë problemet e saj, sepse një situatë kaq e vështirë komplikon rrugëtimin drejt BE-s, por shpresojmë që kur të vijë momenti i duhur, zgjidhja do të jetë e përshtatshme. Ambasadori Montero ishte i pranishëm në Mik Festival në Korçë, në natën e dytë e cila ju kushtua artit spanjoll.
Tre shtetas nga Rumania kanë zgjedhur Shqipërinë për të grabitur paratë nga bankat shqiptare në mënyrë të sofistikuar përmes klonimit të kartave. Por plani për të grabitur qetësisht ka dështuar teksa dy prej tyre e kanë parë veten në pranga, ndërsa për një të tretë ka filluar procedimi penal në gjendje të lirë për veprën e mashtrimit kompjuterik. Operacioni koduar credit card fraud erdhi pas kallëzimit penal në drejtorinë e përgjithshme të policisë nga një bankë niveli të dytë. Banka denoncoi faktin se në ATM të saj, persona të paidentifikuar kanë përdorur 10 karta të klonuara kanadeze dhe të Britanisë së Madhe. Pas dy javësh punë hetimore që përfshiu kqyrjen e pamjeve filmike dhe sistemit të hyrje-daljeve, policia ndaloi dy të arrestuarit në pikën kufitare të Qafthanës, si edhe shoferin e mjetit me të cilin qarkullonin. Gjatë kontrollit këtyre shtetasve u gjendën dhe u sekuestruan si prova materiale 3 telefona, 8 karta të ndryshme bankare, një sasi parash, pajisje përshkrues, kartash magnetik dhe një laptop. Një shpërthim me lëndë eksplozive ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në një lokal në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Shpërthimi ka qenë i fuqishëm dhe ka shkaktuar dëme të mëdha materiale, por fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Sipas policisë, ka qenë një sasi lëndë shpërthyese e cila është hedhur gjatë orëve të para të mëngjesit sotëm rreth orës 3 në pjesën e jashtme të lokalit. Biznesi sapo ka ndryruar pronësi dhe objekti është në rikonstruksion, ndërsa nuk dihen ende arsyet e këtij akti. Një makinë është përfshirë nga flakët gjatë orëve të natës në Puk, teksa ishte e parkuar para banesës. Naime Kuçi, pronarja e banesës, tregon se ngjarja është e qëllimshme për shkak të një konflikti të djalit të saj vite më parë në Puk. Një automjet është përfshirë nga flakët gjatë natës e kaluar në Puk. Ngjarja ndodhi në lagjen Gryka e Përrojt pranë banesës së Naime Kuçit. Automjeti në pronësi të djalit të saj, Artur Kuçi, ishte parkuar para portës hyrëse të banesës. E zonja e shtëpisë, e cila jeton e vetme pas largimit të të birit jashtë Shqipërisë, tregon për News 24 se ngjarja është e qëllimshme, ndërsa e lidh këtë me konfliktin e të birit vite më parë. Kam ulë, kam ra, kam pjetë gjumë. Kur kërsit jesën, vim kërsit jesën, kur dalë këto, flëka. Dje mira policisë, mora meshë, mora, për punë sekunde është merdhen, me i marë shpejt. Zaj, si kërë këto, me e nuk flëkën kësaj këto, a i kërë në qëllimisht me më kërë shpinë. Dersa djelë të mi që janë pukion, nuk kanë asë dhe një gjonë nuk e kanë me pukion, vetën qatë konflikt si ma kërë djoli me qatë asë si ma kalonë pa komë. Qërëto, për këtë gjonë nuk e di, së ta që janë që të pukion, ta në di së jam vetën që që jam. Unë kërkoj, drejtësi kërkoj. Artur Kuçi, një orë si drejtuesi një biznesi në Puk, vite më parë është plagosur në rrugën Shkodër Puk, pasi ishte zënë prit nga një person me të cilin ishte në konflikt. Nga plumbat, Artur Kuçi humbi njërën prej gjymtyrve dhe pak kohë më vonë u largua drejt Belgjikës bashkë me familjen.